Në pasurit e deklaruar atë 12 direktorve të universiteteve publike pran ilë konstatohet se shumica apretyre zotërojnë disa apartamente, makina e logari bankare. Drejtuesit e arsimit të lartë në Tiran kanë një gjendje të mirë financiare, pasi kanë në pronsi apartamente, logari bankare dhe automjete. Mënyrë koni, rektori Universitetit të Tiranës, rezulton më i pasuri mi 12 rektorve të universiteteve, pas zotëron 6 apartamente, 2 pasurit trual, disa logari bankare, 2 qanë dhe një automjet automjeti benz. Pas ti vjen rektori Universitetit Politeknik të Tiranës, Andrea Malichari, i cili gjithashtu ka 5 apartamente banimi, 9 logari bankare dhe 2 garashte. Rektoria Universitetit të Dursit, Kseanela Sotirovski, zotëron 13 logari bankare. Adem Bekteshi i Universitetit të Shkodrës ka 2 apartamente banimi dhe dy automjete. Skënder Topi, rektori i Elbasanit, rezulton bashkë pronar me 50% në 11 prona si apartamente toka dhe ullishte, ka disa depozita bankare, por jo automjet. Edhe Bektash Mema i Universitetit të Gjirokastrës pronar me 100% i tre pronave dhe disa logari rrëzëse në emër të ti, gruaz dhe djalit. Roland Zisi i Universitetit të Vlorës ka dy apartamente, një makin të Benz, 4 depozita bankare dhe gjendje para kesh 1.490.000 lek. Më i varfri nga rektorët rezulton a i Universitetit të Korsës, Alia Shari, i cili, ndryshe nga rektorët e tjerë, dhe rritani zotëron vetëm një banes të bler me kredi.